internet e medë të dashur. Sot unë kam vendosur të bëj një video. Për mes kësaj video, kam dashur të ofë të regoj vizatimet që i kam punuar e vetme. Pra mos të upëm shumë kohën që prezentuem. Unë që jem Klia Islami, jam 7 vjeqore dhe kam ardhur të jetoj në Gjermani që 2 muaj. Pra mos të upëm shumë kohën, ta fillojmë të prezentuem. Këtu janë disa një rëbërirëshe duke lutuar. Këtu është një vajz duke menduar një zemër. Këtu është një vajz me flokët e saj të zëna aq bukur dhe fustanin e saj. Këtu është një vajz duke mbajtur dorën kështu me thunjet e saj të zi dhe shapka. Këtu është një vend me dy fëmijë, njëri është duke lundruar dhe tjetra është duke shiquar. Këtu është një model një fustani me pika pika dhe këpucët të zeza. Këtu është një vajzë me një model shumë të mirë të flokëve dhe vothën e saj të madhë. Këtu jam onë me vajzën e tajës tim. Duke shiquar natyren, djelin duke përënduar, pamat, lumen, që unë këto gjëra i dua shumë. Këtu është një vajzë me flokë kështu si unë, dhe dy gishtat e saj ka vendosur kështu tek buza, dhe kjo është shumë mirë që unë e dua shumë, dhe kam vizatim shumë të dashur. Kjo është një model i fustanit edhe ky. Kjo është një vend që s'kam përdur fare ndyra. Këtu është një vajzë që po i valvitem flokën brenda një fluske. Dhe brenda fluskës është e shënuar love. Një vajzë me dy pungja, disa syze, buzë me ngjyrë vjollët dhe thonjët e saj me ngjyrë të kaltër. Këtu është një os të hazë duke me ledhur os të ajë. Këtu është një vajzë me një shapë, qafurë dhe buzët të saj shumë të bukura. Këtu është një grua e cela ka flokë të zeza, buzët të saj me ngjyrë të kuqe dhe bluzën e saj të kaltër. Këtu është e njëjta vajzë që jo prezentova, me njëjtën vajzë. Shihemi në javën tjetër. Në javën tjetër unë dua t'ja ofregoj se si i kam punuar të gjitha këto vizatime. Pra, besoj që ju kanë pëlqyer këto vizatime. Faleminderit shumë që i keni shiquar. Shihemi!